Do të flasim fillimisht për një problematik që na shqetëson të gjithëve. Pasi vitet e fundit në Shqipëri po lulëzojnë dy skema mashtrimi, dredhi në kredi dhe sigurime me dokumentet falsifikuar apo mjeti identifikimit personave të tjerë. Në lidhje të drejtë për drejtë, kam kolegun Mario Brakaj për të na dhënë më shumë detaje. Përshëndes Mario, mashtrimet me kredi dhe sigurimet janë vërtet shqetësuese, sa i përhapur është ky fenomen dhe si ndodh? Janë shqetësuese veçanërisht për sistemin financiar, atë bankar dhe atë jo bankar dhe kompanitë e sigurimit. Le themi këto janë institucionet të cilat vitet e fundit duket sikur po vojnë përpjekjet e individëve të ndryshëm për t'u shmangur apo për të vjedhur identitetin e personave të tjerë me qëllim përfitimin në kurriz të individëve të tjerë. Është në 146 i kodit penal, ai i cili tregon që vitin e shkuar ka pasur të paktën 13 persona të proceduar, por këto janë vetëm personat e proceduar. Shifrat e atyre individëve të cilët janë përpjekur të shmangen kësteve të kredive apo të mashtrojnë kompanitë e sigurimeve për të përfituar për të pasur përfitime të padrejta janë shumë se sa kaq. Numri është në rënje në raport me një vit më parë, por gjithsesi fenomeni të paktën 5 vitet e fundit ka gjetur një zgjerim veçanërisht pas rrjedhjes së të dhënave, publikimit të dhënave. Ishte një ndër shqetësimet kryesore në kohën e publikimit të tyre se do të përdoreshin pikërisht nga këta individ për qëllime përfitimi ndaj bankave, ndaj kompanive të sigurimeve dhe në kurriz të individëve të tjerë. Skema është e ngjashme në të dyja kahet, kryesisht zhvillohet duke vjedhur identitetin e një personi tjetër ose duke falsifikuar të dhënat. Kur identiteti i një personi tjetër vjedhet, atëherë në një farë mënyrë kjo i ngarkohet një peshë padrejt një personi i cili nuk ka marr paran banka apo nuk ka qenë pjesë e përpjekjeve për të përfituar padrejtësisht nga kompanitë e sigurimeve dhe nga ana tjetër kemi atë falsifikimin e të dhënave i cili në këtë rast pesha e mashtrimit i bie sektorit financiar apo kompanive të sigurimeve. Tirana është qarku me numrin më të lartë të procedimeve sipas të dhënave nga prokuroria përgjithësme për vitin e shkuar me gati 54% të totalit, ndjekur nga qarqjet e tjera të mëdha si Durrës, Elbasani, Fieri apo Shkodra, pak a shumë harta gjeografike ja e hartës së procedimeve penale të kryera ndër vite ka ngelur e njëjtë, ajo që ka ndryshuar janë përpjekjet për të sofistifikuar mashtrimet, gjë që bën që edhe institucionet përgjegjëse, prokuroritë, rrethëve gjyqësore, por edhe policia ta ketë edhe më të vështirë për të gjurmuar dhe për të gjetur se cilët janë individët që abuzojnë sa me institucionet financiare, ashtu edhe me kompanitë e sigurimeve. E qajtë Mario, ti e përmendet më herët që të dhëna tona janë publikuar dhe kushdo mund të ketë akses në to, a jemi të gjithë të rrezikuar dhe si mund të kuptojmë nëse jemi prej e një mashtrimi të tjilë? Është shumë e vështirë për ta kuptuar, vetëm në rast sepse në rast kur institucioni bankar, një nga 11 bankat e nivelit të dytë apo ato institucione të kursim kreditit apo institucionet e tjera financiare jo banka do të telefonojnë individin, do t'i kërkojnë të paguajë kështet, shpeshherë le të themi kjo është e vetmja mënyrë ku individi vihet në dieni se në fakt rezulton që të ketë marrë një kredit, paktën janë përdorur dhënat e tij, ndonse ai nuk ka pasur asnjë lloj përfitimi monetar. E njëjta skem dhe me kompanitë e sigurimeve. Janë individë cilët përdorin të dhënat tashmë pjesa më e madhe e tyre publike, të dhëna sensitive, emër, mbiemër, adresë, llogari bankare, por edhe dhëna të tjera të cilat kanë rrjedhur si pasojë sulmeve kibernetike, por edhe si pasojë pakujdesive nga punonjës të institucioneve të brendshme dhe këto individ paraqiten në këto kompani të sigurimeve duke përfituar shumë të konsiderueshme për dëme nga zjarri, për aksidente rrugore, për përmbytje, ndonse në fund të ditës këto janë përfitime të palishme dhe që realizohen në kurriz të individëve të tjerë. Ne kemi intervistuar edhe një ekspert ekonomie, pedagog në drejtim të mashtrimeve, skemave mashtruese, si me llogarit bankare, si me kompanitë e sigurimeve, i cili na ka shpjeguar edhe se si funksionojnë më detajisht skemat dhe çfarë rreziku ka nga rrjedhja e të dhënave. Ndjekim materialin e përgatitur. Më shumë se gjysma në Tiranë ndjekur nga Durrësi, Vlora, Shkodra, Fieri dhe Elbasani, edhe vitin e shkuar vijoi skema e mashtrimit dredhi në kredi. Me dokumentet të falsifikuara apo mjet e identifikimit të personave të tjerë, të paktën 13 vetë morën kredi në banka dhe institucionet të tjera financiare. Bankat, njësoj si edhe firmat e sigurimit,
kanë humbje të mëdha nga këto mashtrime. Dhe për këtë arsye është në incentivën e tyre, pra është në interesin e tyre që të rrisin gjithmonë më shumë masat për ta minimizuar këtë dëm. Në botë kemi vënë re që gjithmonë më shumë po përdorin sistemet e inteligjencës artificiale për të filtruar sa më mirë kërkesën e kredimarësve. Veç kredive, mashtrimi vitin e shkuar ushtri edhe në drejtim të sigurimeve. Nga aksidente rrugore, dëme nga zjarre e përmbytje, 13 individ u përpoqën të mashtronin kompanitë e sigurimeve vitin e shkuar për të përfituar shumë të pamerituara. Në raport me 2022-shin, numri procedimeve për këtë vepër penale u ul me 31.6%. Në sektorin e sigurimeve, dëmi vjen ka faktor të tjerë, pra është pjesa mbasi ti e ke bërë një sigurim, pra sa është personi siguruar, si thua, edhe i ndërgjeshëm për të shmangur rrisjet me cilat përballet, por edhe sa i prirur është që të abuzojë me ato hapësira që lejon kontrata. Të dhënat nga Prokuroria e Përgjithshme tregojnë se gjatë vitit të shkuar u proceduan më pak individ për veprën penale të mashtrimit me kredise në 2022-shin. Kjo edhe si pasojë e sofistikimit të skemave të mashtrimit. Nërkohë duhet të ndalem pak edhe te kreditat, të vërtetat që shqiptarët i marrin me vedjet plot, sa po i shlyen ato? Një ndër shqetësimet kryesore që pati sistemi bankar në vend në kohën që nisi kriza e çmimeve dhe për si kundërpërgjigje ndaj saj u rritën normat e interesit të lekut në këtë rast, por edhe të euros për kredit në euro, ishte pikërisht se do të zgjeroheshin kredite këqija. Pra kreditet të cilat nuk arrijën do të paguhen në kohë për shkak se individët nuk kanë mjaftueshëm të ardhurat për të përballuar kostot e jetesës dhe për të shlyer huan që kanë marrë në institucionet financiare. Por në fakt rezulton që me gjithë krizën e çmimeve e cila po zbutet kohët e fundit dhe me gjithë normat e larta të interesit, shqiptarët po arrin të shlyejnë kredit që kanë marrë si për blerje banesash, por edhe për nevojat të tjera gjatë dy viteve të fundit. 4.69% e totalit të kredive, portofolit kredive, logaritet si kredi e papaguar në kohë. Nuk është domosdoshmërisht një kredi e keqe, pra që nuk arrijet të përfundimisht të merret nga institucioni bankar, por është një kredi e cila ende nuk është paguar në kohë. Është niveli më i ulët i regjistruar që prej vitit 2008, kur më pasu përballëm me një krizë botërore ekonomike, por të paktën deri në vitin 2008, ky është niveli më i ulët i regjistruar. Është një nivel i dëshiruar, ka qenë një trajektore rënëse nga muaj nga 5.5 në vjeshtën e vitit të shkuar, ka pasur një rënje në janar, në shkurt e në mars është regjistruar niveli më i ulët, 4.69% e totalit kredis, që përkthyer në vlerën monetare do të ishte rreth 35.2 miliard lek e totalit të kredis që qytetarët dhe bizneset kanë marrë në institucionet financiare. Cilat janë shkaqet për këtë, Mario, që është ulur kaq shumë në nivel historik niveli juave të papaguara në kohë? Po një ndër arsyet është sepse pjesa më e madhe e portofolit kredisë së marrë është për blerje banesash dhe domosdoshmërisht për blerje në një banese do duhet kolateral dhe individët për shkak se kanë një kolateral të depozituar në bankë detyrohen në një farë mënyre që të lënë të tjera nevoja të papërmbushura, por të paguajnë kostet e tyre të kredive. Nga ana tjetër, duket sikur edhe procesi analizës së riskut që institucionet financiare bëjnë në momentin e dhënjes së kredive, pra kur analizojnë të ardhurat, shpenzimet dhe sa probabilitet ka individi, sa fuqi paguese ka individi për të shlyer kostet e kredive, duket sikur ka rezultuar i suksesshëm. Pra bankat kanë analizuar dhe të paktën rezultatet deri tanishme tregojnë që analizat kanë qenë të sakta. Gjithashtu, duket sikur edhe rritja e pagave në administratën publike, por disi edhe në sektorin privat, ka ndihmuar individët që gjenerojnë më tepër të ardhurat dhe duke pasur më tepër të ardhurat në dispozicion, ata kanë mundur si të përballojnë kostot e përditshme të jetesës, po ashtu edhe të shlyen kostet e kredive. Ka edhe disa arsye të tjera teknike që lidhen sa me sistemin bankar, sa me atë financiar, por edhe rritjen e përditshme të pagave, që ne ka shpjeguar eksperti ekonomist në materialin që ju ftoj ta ndjekim. Shqiptarët po i paguajnë rregullisht kostet e kredive, pavarësisht krizës së çmimeve dhe normave të rritura të interesit, niveli i huave të papaguara në kohë ka rënë në nivelin më të ulët që nga viti 2008. Të dhënat nga Banka e Shqipërisë tregojnë se kreditet e këqija në shkurt ishin sa 4.69% e totalit, duke ulur me 0.19% në raport me janarin. Ne kemi gjithmonë ulje të kredive të këqija, të masës së kredive të këqija,
Sa herë që kemi një rritje të refuzimeve të kërkesave për kredi. Pra, kur ndodh njëra, kur rritet kredia e keqe, refuzimet janë të ulta. Kur ulet kredia e keqe, refuzimet janë të larta. Dhe kjo ndodh pikërisht për forcimin e rregullave, për forcimin e masave mbrojtëse nga anë e bankave, për të ekspozuar sa më pak nga risku i kredive të ishje. Të dhënat nga banka qendrore tregojnë se në total vlera e kredisë së papaguar në kohë në fund të shkurtit arriti në 35.2 miliard lek. Ne nuk kemi një përmirësim të thellë. Pra nuk është se kemi një kapërcim të konsiderueshëm në për masat e kredive të këqija. Në niveli tyre luhatet në rreth 5%, diku 0.5% më lart, 0.5% më poshtë, dhe unë besoj se do të vazhdojnë në këtë trend, nuk do të ketë, le të themi, kapërcime tektonike, po flasim të kalojnë nga 5% në 4 apo 3 apo 2%. Pavarësisht se kreditë këqija janë në nivelet më të ulta historike, Banka e Shqipërisë po përgatit një rregullore e cila parashikon shtrëngim të kushteve të dhënies UA-ve për individët dhe bizneset. Edhe një pyetje të fundit, Mario, si janë parashikimet për në vijim? Do të kemi ulje të mëtejshme të kreditive të këqija? Po, në një kohë që vala e krizës së çmimeve duket sikur është tërhequr me një inflacion nivelet e 2.3% vetëm muajin e shkuar, në kushtet kur pagat në administratën publike dhe në sektorin privat pritet të zgjerohen sërish, pritet që brenda këtij muaji të merret vendimi nga Këshilli i Ministrave për të rritur pagat në administratën publike për punonjësit shëndetësor, për mësuesit, për infermierët, po ashtu që efektivisht do të hynë në fuqi nga një korriku dhe në kushtet kur sinjalet tashmë janë për një lehtësim të normave të interesit, do të thotë që qytetarët do ta kenë edhe më thjesht ose më të mundur për të paguar kostet e këtyre të kredive. Pritet një rënje e lehtë nga niveli 4.69 deri në 4.5% parashikojnë ekspertë fushës por edhe institucionet bankare, por rënja do të ishte konsiderueshme nëse do të shkonte në nivelin e 4%. Paktën deri në fund vitit pritshmërit janë për të pasur kredit këqija në nivelin e 4.5%. Faleminderit për gjitha detajet që përcolla.